Miratimin e projekt ligjit për përgjysmimin e taksave për biznesin e vogël, Partia Demokratike dhe Qeveria Berisha përmushi një ndër premtimet më të rëndësishme të fushatës elektorale. Me gjithë mos besimin për realizimin e këti projekti brenda këti viti, për shkak të kohës së pamjaftueshme, emrat e njohur të ekonomisë kanë përshëndetur vendimin. Profesor Gramos Pashko e vlerëson përgjysmimin e taksave si një hap të rëndësishëm për ekonominë tonë, efektet pozitive të të cilit do të shihen më vonë. Mua më duket siç e kemi thënë dhe më parë, një hap shumë pozitiv, i cili do të stimuloj bizneset e vogla, do t'i japim bizneseve të vogla mundësinë të marrin frymë, dhe baza e rritjes ekonomisë shqiptare është biznesi vogël i cili punëson, është biznesi familjar i cili dal nga dal me pak kursime, shndrohet biznes të mesëm dhe që është baza e progresit. Kështu që ky është një hap i parë shumë i rëndësishëm për ecjen ekonomisë përpara. Por pas vendimit të kabinetit Berisha për uljen e taksave për biznesin e vogël, ka qenë me njëhershëm reagimi i kryetarit të bashkisë të Tiranës, njëkohësisht kryetari i shoqatës së bashkive të vendit. Edi Rama deklaroi se ky vendim dëmton buxhetin e bashkive dhe do të frenojë realizimin e projekteve. Në rast se nuk do të shoqërohet imediatisht me kompensim, pra me nxjerrjen nga arka e shtetit e atij fondi që do t'i mungoi buxheteve lokale, dhe që ishte i parashikuar nga mbledhja kësaj takse, atëre kemi të bëjmë me asgjë më pak se sa me një deformim të ekonomisë për shkak të politikës, me një nxjerrje sysh për të vënë vetulla. Pa dyshim që do ketë pak perpleksitet, pak keqardhje nga njësit vendore të cilat dhe në të pak në aqura nga që do t'ju ulen pak a shumë të ardhurat, por kjo gjë në të ardhme në afërt jep impaktin e vetë, sepse bizneset më shumë regjistrohen, më shumë njerëz punësohen dhe më shumë tative paguhen. Gjë që ajo që humbet, si të thuash, në njësi, fitohet në sasi, në zgjerimin e bazës së tatim paguese. Në buxhetin e vitit ardhshëm, i cili duhet të përgatitet në nëndorë dhe të miratohet në nëndorë, duhet parashikohet shtimi i grantit për njësit bashkiake, me të cilat njësit bashkiake do kenë mundësi manovre për të zgjidhur këtë impakt, këtë ngërç të cilave atyre do t'i krijohet nga ky momenti tanishëm.